Durrësi priti edhe këtë sezon festën e detit. Një organizim që është kthyer në traditë, që i dha më shumë gjallëri qytetit bregdetar me atmosferën e krijuar. Në skenën e ngritur pranë bregdetit, u ngjitën një sërë emrash të njohur të muzikës shqiptare, të cilët performuan për qytetarët e shumtë, si dhe vizitorë. Meriton të bëhet ky manifestim për t'u bërë, për t'u kthyer Durrësi, ta kthyer në kryevlerë të mikpritjes durrsake, të dashurisë të Durrësit që afron për gjithë turizmit, jo vetëm për Shqipërisë, për të gjithë kombit e mbarë botës. Festa e Detit organizohet prej 32 vitesh nga Qendra e Artit dhe Kulturës Shqiptare.